gjatë viteve të tranzicionit, hekurudha degraduan dhe rrugët u bën lidhja më e rëndësishme si brenda vendit, ashtu edhe mes Shqipërisë dhe pjesës tjetër të Evropës. Së shpejti do të filloj projekti për modernizimin e hekurudhës ekzistuese midis Tiranës dhe Durrësit. Një lidhje e re hekurudhore do të lidhë të dy qytetet me aeroportin ndërkombëtar të Tiranës. Ky projekt pritet të bëjë një ndryshim të madh për njerëzit dhe bizneset në të gjithë rajonin. Për më tepër, po bëhen plane për hekurudha Durrës-Rogozhin dhe Vor-Hani-Hotit. Unë jam nga qyteti i Durrësit dhe besoj se flas në emrin e gjithë studentëve kur mendoj që do ishte fantastike që të modernizojë hekurudha Tiranë-Durrës. Do na shkurtonte kohën, do ishte më e konvenueshme ekonomikisht, do na lehtëson të gjithë proceset që ne duhet të kryejmë në kryeqytet. Së fundmi, këto projekte mbështesin qëllimin e ndërtimit të ekonomive të gjelbërta, të qëndrueshme dhe të integruara në Ballkanin Perëndimor. Si donatori më i madh në Shqipëri, ne jemi të përkushtuar për ta ndryshuar jetën e qytetarëve shqiptar edhe përpara se Shqipëria të bëhet anëtare e BE-s. Evropa është këtu.